Institutit e kemi për obligim se cilë me bojt mosken dhe kërkaj. Jo moska të ajtë fru. Jo moska të shetë. Anë atë. Të përvejtë e kërkaj. Moska. Jo përvejtë e ostakë. Kemi për obligim i gjithë se cilë. Pasë të shumë. Pasë të shumë. Pasë të shumë. Pasë të shumë. Pasë të të ndëruar antarë tjertë të fysikës, të ndëruar musafirë të praneshëm, në zbatim të nenit 43, paragrafit 1, dhe nenit 44, paragrafit 1 dhe 2 të ligjit numër 03, fraksionet vit 04, përveç qeverisjen lokale, nenit 49 dhe nenit 50, paragrafit 2, të statutit Komunës Mitrovicës, respektivisht nenit 3, paragrafit 3, 7 dhe 8, të rregullores komunale për punën e Kuvendit të Komunës Mitrovicës, unë si cilë e kërësusit të Kuvendit të Komunës, për sot ditë e prasht, me datë 26.2021, këmë thirë në dedin e regull të Kuvendit të Komunës, seansa e 43. Mledhja dhe të ketë këtë rendite. Ne, miratimi proces verbalit nga 2 mledhjet e kaluara, 2. Propozim vendim për partjen e të hyrave të anakët vitit 2020 në bëgjetin komunal për vitin 2021, 3. Propozim vendim për dhënjën në shfrytëzim të makinës për pastrimin e barit dhe pajisjeve për sjellse kompanisë KRM Uniteti me qëllim të pastrimit të barit në liçenin akumulus. 4. Propozim vendim për plotësimin e komisionit për shqyrtimin ankesave në procedurën e përzgjedhjes së anëtarëve të bordit të drejtorëve në ndërmarrje publike të kode. 5. Propozim vendim për lirimin e kecit nga taksat komunale për dëmtimin e rrugëve dhe trotuareve gjatë kryrjes së punëve të ndryshme ndërtimore. 6. Propozim vendim për dhënien e pronës palëshme të komunës në shfrytëzim afat shkurt kompanisë rajonale të mbetërinave uniteti
pa procedura konkurimi. 7 peticioni banorëve të shafit këshqit që i madhë, me të cilin kërkohet nga Komuna Mitrovicës, ndërmarrjen e masa urgjente për ndalimin e punëve të operatorit ekonomik kurthysit Lirik Zoni, 8 raporti financiar për periudhën janar vjetor 2020, 9 raporti për investime kapitale, pika 10 raporti drejtorisë prokurimit lidhur me procedurat e udhëhequra dhe kontratat e nënshkruara, 11 raporti komisionit për zgjedhjen e këshillave të fshatrave, vendbanimeve dhe lagjeve urbane. 12 raporti vjetori komitetit për komunitete për vitin 2020. 13 raporti punës së komitetit konsultativ për arsim, kulturë, rini, sport për vitin 2020. 14 raporti punës së komitetit konsultativ për shëndetësi, mirëqenie sociale dhe persona me aftësi të kufizuara për vitin 2020. 15 raporti punës së komitetit konsultativ për shërbime publike, zhvillim ekonomik, planifikim urban dhe mbrojtje të mjedisit për vitin 2020 dhe 16 pyetje dhe përgjigje. Po ashtu të mërkurën me kërkesë të kryetarit komunës, ne kemi majtë seancën e urgjente të komitetit për politikë dhe financa, ku i kemi shërtu 2 pika trendit ditës. Ne propozim vendim për dhënjën e pronës palëshme të komunës në shfrytëzim afat gjatë për forcën e sigurisë të Kosovës, regjimenti 3, pa procedurat konkurimit, dhe pika e 2 ka qenë propozim vendim për miratim para prak të vendimit për dhënjën e pronës palëshme të komunës në shfrytëzim personave fizik juridik. Këto janë dy pikat të cilat ne i kemi shërtuar në Komitetin për Politikë dhe Financa në mbledhje urgjente, ku janë mbështetur unanimisht nga gjithë anëtarët e komitetit, gjithsesi partitë politike, dhe jemi pajtuar që sot të futen në rendite, mirë po është çështje e kuvendit për miratim të këtyre dy pikave. A ka dikush tjetër për të shtuar propozime për rendin e ditës? Diskutimi është i hapur. Faleminderit kryesues. Përshëndetje për gjithë. Unë përshë që seanca e sotit ka mjaft shumë pika treni ditës, po e kam për obligim me pyet për disa kërkesat cilat kanë ardhë në zyrën e kryetarit edhe në zyrën e kryesusit kuvendit komunës, cilat sëtë nuk përmenën, vishë për 2 dita kanë mejtë më shqyrtu për seancën tjetër, a që shka mejtë puna këtëm dhe kërkesave që besëj kanë ardhë në baza ligjore që është e duhen. Ato janë shoqata e familjarëve të dëshmorëve të luftës UÇK-s, kërkesa e cila është protokolluar me 10 tretet. Tjetra është shoqata e invalidëve të luftës, kërkesa kjo 9 mars. Njëna është kërkesa për ndërtim, renovim, stallazhim dhe restaurim të artefakteve dhe mbrojtje atyre, e cila ka ardhur në zyrën e kryesuesit të kuvendit me datë 15 tretet. Edhe njona për kërkesa është e shoqatës veteranëve të luftës me 11 mars. Faleminderit Vesa, se për këtë zyrës së kuvendit, të ne kam rri vetëm një kërkesë, është kërkesa e Sheshivar Begut për mbështetje të mirëbajtjes së muzeut. Mirë po ne e kemi përcjellë si zyre e kuvendit tek drejtoria Gjece, gjithsesi tek drejtoria për kulturën e Sport, që ata me bon një vlerësim financiarë dhe në momentë që ata e bimë propozimin e me përcjellë për seancën e kuvendit. No, kjo ka qenë procedura cilë ne e kemi njekë se për kësaj kërkesën, ndërsa për kërkesat e shoqatave të dalur nga lufta, ne nuk kemi patë në zyren e kuvendit. Këto janë kërkesat cilat shkrujmë të për kryetarin e komunës Mitrovicës dhe tre agent partidi dhe asamblinë komunalin Mitrovicë, për nëse jena dakord, unë i kësha lunë për seancën e ardhshme këto kërkesa, për shkak se ka shumë pika të rendit ditës edhe për shpresoj që na vinë direkt për kryetarit, shqyrtohen për kryetarit fillimisht dhe nuk ka nevoj mi parashtru prapë si kërkesë këtë në kuvend. Faleminderit. Në rregull, faleminderit Vesa. Dikush tjetër? Urdhënohet drejtori financa. Përshëndetje për mbledhjen e kryesuesit, përshëndetje për të gjithë
Kemi një kërkesë nga drejtoria financave nëse ka mundësi që vendimi më ratuar një anar për mbështetje financiare për klubin voleybol të femrave Trepça, vlerë pendimi 580 euro të bëhet propozimi për ndryshim. Te pika 1, 4 dhe 5 mbesit të pandryshuara, ndërsa pika 2, te kategoria mallat dhe shërbimeve të ndërrohet kategoria të jetë subvencione transfere, ndërsa pika 3 të eliminohet tërsisht. Do më vetëm propozim ndrym vendimi. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. Dikush tjetër? Por në profesor, drejtori i arsimit. Përshëndetje për gjithë. Punë të mbarë përfaqësuesve të kuvendit. Nga drejtoria e arsimit kemi një udhëzim administrativ, vërtet nga Ministria e Arsimit kemi një udhëzim administrativ, i cili kësaj radhe na obligon që në rastin e përzgjedhjes së drejtorëve të shkollave fillore dhe të mesme të propozohet një komision i cili duhet të aprovohet edhe prej antarëve të kuvendit komunal. Kjo është hera e parë që po krijohet në këtë mënyrë, sigurisht në funksion të transparencës edhe të përzgjedhjes më të mirë të drejtorëve. Prandaj drejtoria e arsimit e ka për obligim me i propozuar kandidat. Edhe ne duhet i propozojmë kriteret janë, një prej tyre duhet të jetë i punësuar në drejtorinë e arsimit, duhet të jetë një tjetër që mundet me qenë edhe nga shoqëria civile dhe nga arsimi në përgjithësi i gjerë, por kriter i përbashkët i tyre është se ata duhet të jenë mas paku me master, sepse kërkesat për pranimin e drejtorëve janë që të kenë masterin për udhëheqje, të kenë masterin profesional, edhe në këtë mënyrë tash nuk bën që të jenë antarët e komisionit ma pak të kualifikuar, për spaku duhet të jenë në nivel të atyre që përzjedhen. Prandaj, ne si drejtorie kemi për detyrë me bo propozimin në bazë këtyre kriterëve që i ka dhënë Ministria e Arsimit, kurse ju, si kuvendar, duhet të aprovoni këtë mendim të, nëse mendoni që është i drejtë, këtë mendim të drejtorisë së arsimit. Konkursi mbyllet me datën 9, do të thonë brenda 45 ditëve duhet të realizohet puna e përzgjedhjes së pozitave të drejtorëve, janë diku 19 pozita. Prandaj unë veç se mund me i thonë emrat ose a ka nevojë për të kryzuar me studimin e tij. Ne e propozojmë prosi për ikë. Faleminderit drejtor. A ka dikush të propozim tjetër për randite? Atëherë nëse s'ka dikush, ne i paro të qësë në miratim pika të veqe veç. Kush është që të futet në randite, propozim vendimi për dhënien e pronës palëshme të komunës në shfrytëzim afatgjat për forcën e sigurisë të Kosovës të regjimenti 3, pa procedurë konkurimi të futet si pikë e randit 2, më dhëmë pas proces verbalit. Kush është që kjo pikë futet në randite, kush është për? Faleminderit, konstatoj që me votë në anime është një ratu. Po ashtu, kush është që në randite të futet edhe pika tjetër, e cila ka kalu në Komitetin për Politikë dhe Financa. Propozim vendim për dhënjen e prunës palëshme të komunës në shfrytëzim persona fizik juridik. Kush është për? Për plëcim në ndryshim të vendimit, për miratim të kërkesis. Plëcim në ndryshim të vendimit, për mbështetjen financiare të klubit voleybollit Femra Trepça. Kush është që edhe kjo pikë të futet në randite? Është fjallë veç për ndryshim kategorisht, për nuk ka mbytje në një ndryshim tjetër, familjerit. Konstatoj që me votën anime është miratua dhe kjo. Po, ashtu,
edhe propozimit të cilën e dha drejtori për arsim, për formimin e komisionit për zgjedhjen e drejtorëve dhe zëvendës drejtorëve të shkollave publike sipas konkursit. Kush është edhe kjo pikë futet në renditje, kush është për? Apo kundër? Abstenim, është të që me votë në animë është miratu edhe kjo pikë renditje, dhe sa tërë e qësë në të nësi. Për kush është që të miratuhet renditjes si pas propozimeve dhe që në nënë kush është për? Apo kundër, abstenim, me 30 vota për, ne abstenim, është miratuhet renditjes, kalim tek pika parë. Miratimi proces verbalit nga 2000 e kaluara. A ka dikush në diskutim rrëth proces verbalit, dhe si ndryshim? Dhe që së diskutim 2 proces verbalit dhe miratimin e bojmi veç e veç. Kush është që të miratuhet proces verbali nga mbledhja e rregullt të Kuvendit Komunës seanca 41, kush është për? Konstatoj që me votën anonime është miratu. Po ashtu, kush është që të miratuhet proces verbali nga mbledhja e jashtëzakonshme të Kuvendit Komunës seanca 42, kush është për? Faleminderit, konstatoj që me votën anonime është miratu. Propozim vendim për dhënien e pronës paleshme të komunës me shfrytëzim afatgjatë për forcën e sigurisë së Kosovës së regjimentit 3 pa procedurë konkurimi. Atëherë, kërkoj që Zavendës Ministri i Ministrisë Mbrojtjes, zoti Dugulli, ta merë fjallet. Por në zoti Ministrë. Atëherë përshëndetje për gjithë, përshëndetje për kryetarin, zavendës kryetarin e komunës, drejtërt, kryesusin, përshëndetje për ju gjithë asamblejës të komunës Mitrovicës, Jugut, dhe po ndihem jashtëzakonisht i nderuar që sot po ju drejtohem me një fjalë të shkurt për këtë pikë të renditjes dhe kisha filluar thjesht një përshëndetje dhe një falenderim të jashtëzakonshëm për gjithë ju, për kryetarin dhe për gjithë ju posaçërisht Komitetin për Politika Financa që mënyrë unanime e ka përkrah një kërkes nga Forca Sigurisë të Kosovës për një shfrytëzim të pronës paleshme në Cërnush, projekt i cili me siguri që për nga pesha dhe rëndësia është i një rëndësia të jashtëzakonshme nacionale. Jo të ndërruar të dashur asamblejës për çdo ditë merë një vendime dhe vendësni për jetën e qytetarëve, për të mirat e qytetarëve, lokal këtu në Mitrovicë e në periferi, por besoj që jo shpesh u bie që të merë një vendime të një karakterit tilë, si që është një bazë ushtarake, një poligon cilin deri tani Forca Sigurisë të Kosovës e ka shfrytzu për stërvitje, por tani të tje pas vendimit t'juj të radhës që po shpresoj dhe besoj që do tje gjithashtu unanim, po na ndërëni edhe po
tregoni se kur është mbytje interesi nacional, jemi të gjithë bashkë, jemi të pandohë, pavarësisht bindjeve tona politike dhe interesa ndryshme politike, interesi nacional është mbytë gjitha, partit politike, ministrat, zansministrat, kryetarët shkojnë e vinë, po ushtria jonë është e përjetëshme. Projektet që lidhen me ushtrinë janë përjetëshme, prandaj ju falenderoj shumë, ju falenderoj nga zemra, përcjellim përshëndetjet e mia edhe të ministrit mbrojtjes dhe të gjithë stafit komandues për këtë mundësi që po na jepni e po ja jepni edhe fëmijëve tuaj edhe vetes që forca sigurisë të Kosovës të ketë një vend ideal për zhvillimin e aktiviteteve tyre. Dënë të kësuar se ky është projekti më i madh, kapital i miratuar për aktivitetet e forcës sigurisë, aktivitetet e ushtarëve tanë, që është baza më e madhe ushtarake në gjithë territorin e Republikës të Kosovës. Edhe njëherë nuk po zgjat më shumë, ju falenderoj nga zemra dhe ju uroj punë të mbarë. Ministër, atëherë për një fjallë dhe rasti, ftoj edhe nën kolonelin Afrim Vesil. Lirore Gjëtarë, Patire, Mikimi, Sotri Kamberi, Kësusi, Asamblesë, ju gjithë Asamblesë që përfasoni qytetarët e regionit Mitrovicës, më lejoni t'u përcjell përshëndetit e komandantit Forcës Sigurisë Kosovës Zinare Ramës dhe shtabit përgjithshëm të Forcës Sigurisë Kosovës me një fjali. Ne gjatë gjithë kohës kemi qenë me ju këto vite të formimit të FSK-s, por edhe të trupave ndroqit të Kosovës. Kemi qenë me ju në gjitha të kërkesat dhe nevojat që i kanë pasë qytetarët e regionit Mitrovicës, një region atë ma specifik, ku FSK-ja me aktivitetit e saj humanitare është për pjek që sa do pak të ndimon këtë region në ndërtimin e infrastrukturës, projekte të ndryshme humanitare, në mbështetje të stacionit shëndetësor që keni në tunelin e parë, përgatitjen e qendrës stomatologjike dhe shumë aktivitete të tjera. Si çka është kjo? Kjo është një vazhdimësi që ju dhe ne së bashku, në regionin Mitrovicës dhe kudo në vend, do të vazhdojmë të jemi bashkë në projekte të tilla nacionale. Më lejoni të falenderoj kryetarin e komunës, zotërin Agim Batirin, kur kemi filluar këtë proces për këtë projekt madhor nacional në muajnë qërëshor të vitit kaluar, kur këmë arë në zyrën e tina, këmë patë nga dishmërin e kryetarit dhe përmes kryetarit të gjithë juve dhe gjithë qytetarëve të tjerë për një mundësi që Forcës Sigurisë Kosovës të afrohet ajo pjesë ku para shumë vitës ka qenë dikush tjetër, e tash jemi ne të gjithë së bashkë. Ky projekt është madhor, është interes nacional, të shfrytëzohet nga FSK-ja dhe instrumente tjera të sigurisë të vendit, që ofrojnë mbrojtje dhe shërbime për qytetarët e vendit. Falënderes kryetar Batirin, falënderes zotëri Kamberin, falënderes gjithë juve ansamblesë për gatishmërinë që ju këni shprej, dhe përveç juve gjithë qytetarëve të Mitrovicës, ne do t'jemi bashkë në realizim të projekti, do t'ket impakte pozitive edhe ekonomike për regionin e juj, ne do t'vazhdojmë së bashku, të zhvillojmë vendin tonë, të sigurojmë vendin tonë, të mbrojmë vendin tonë. Falënderoj shumë. Faleminderit.
Nazë. Nazë. Faleminderit shumë kryesues. Me lënë së pari t'ju përshëndes juve asamblistë. E sa basë shumë ti. Po dhe ndamë në gjithë juve dhe qytetarët të Mitrovicës. Të përshëndes musafirët që kalorën nga Prishtina. Zemërës Ministrin e Mbrojtjes, Zotën Dugoli, nën kolonelin Tafrimin, cilë kemi punuar shumë këtë tim për më ardhë dhe këtu, por dhe gjithë juve të cilët vjenit praneshëm në këtë salë. Kam kënaqësi të veçantë, sot, që para juve të bëjnë një kërkesë madhore, e cila është në të mirë të gjithë qytetarëve, jo vetëm Mitrovicës, po gjithë Kosovës. Me nën kolonel kena punuar për vitit kaluar, po zyrtarisht kemi nisë prej vitit kaluar, nuk i përfshirë dhe shumë meqë dhe shokët që në i ka FSK-ja, dhe jemi arë në përfundim se ne pikë strategjike, e cila është në Mitrovicë, e cila quhet Kodra e Cërnushës, është i plëcon gjitha kriteret që të bëhet një bazë me madhe ushtarake në Kosovë. Pa ka makranari për mu dhe për juve që sot ne të miratojmë këtë kërkjes tyre dhe të na jetë diçka që dhe thëmit tonë do të thojnë se edhe babi dhe mami im ka qenë që ka dhanë po për të ndërtuar aja bazë shtarake. Mitrovica ka vujtë për të pasë një stabilitet të duhur. Mitrovica ka qenë dhe është qytet specifik me shumë probleme dhe halle. Por bashka ju, bashka njështë me juve, kemi arritur që të jemi qytetin më stabili në Republikën e Kosovës. Duke i falëndëruar me që të ndërkëmtarë, Policinë e Kosovës, FSK-n edhe gjithë aktërt politikë. Tanit dhe të kemi qytetin më stabili, vendimash për të mbrojtur çdo plan toke të Republikës Kosovës pikrisht në Mitrovicë. Dhe kjo na bën krenar. Dhe do të njëm i krenar se cili për njëme. Kërkesa tyne është që të japëm 191 hektar. Dhe unë mendoj se do të shkan dhere në 200 hektar për arsynë se do prora private do të bëjmë disa ndryshime për t'i pasur ta nën përfasin e vetë 200 hektar dhe vetëm të shqeqoni 200 hektar që farë bazët të botët e. Pra nda ju lusë vlazërisht, si kështë herë ku kemi marë rëndimet mëdhoja, edhe kësë e rëdhët e marë një vendim të madhë për qytetin tonë, për shtetin tonë. Zote e bekovë të shtrim tonë të lavdushme, dhe ata njerëz jënë të bekuar për me dhe prej Zotit, po jënë të bekuar edhe prej gjithë njerëzve që përfaqësojnë trollin e Republikës Kosovës. Faleminderit shumë, i dua dhe të t'i dua dhe të t'i përkroj çdo herë. Faleminderit. Atëherë diskutimi është i hapur. Urdhon shefat e grupeve parlamentare, urdhon 20. Një dita dhe mirë se po takohemi përsëri në këtë sallë të kuvendit që për bindjen time është njëra ndër takimet më të rëndësishme të këtij legjislative. Përshëndetje kryetar Batiri, nën kryetar Mujka, kryesues Kamberi, ekzekutiv, kolega asamblist,
media dhe ju të pranishëm. Së pari më lejoni se në emrin e grupit parlamentar Televizat dhe Vendosje dhe i falenderoj të gjithë ata që kontribuan për të orë kjo ditë që ne sot kemi mundësi këtu në Kuvendin Komunal të Mitrovicës të e votojmë këtë projekt kaq madhor dhe historik për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Por për të arritë deri te kjo, pa tjetër që më duhet me i pak histori, sepse vetë kjo punë është historike. Për të arritë deri te kjo pikë sodit, gjenerata e gjeneratat popullit shqiptar kanë sakrifikuar atë shumë, sa që edhe në kohët më të vështira i kanë rezistuar okupatorit sërb dhe jo vetëm. Po, realisht kjo ditë e sodit lidhet ngushtë me ngjarjet e rëndësishme që kanë ndodhur në vendin tonë për liri dhe pavarësi. Dua të përmend njërën prej më të rëndësishme që kanë ndodhur në regionin tonë të Mitrovicës. E ajo është lufta e kanxhallozit që shnihet në popull. Në cilën luftë janë mbrojtur mbi 300 patriotë shqiptar, që rezistuan as shumë deri në likuidimin e konsullit rus Shqerbin. Që kishte ardhur në Kosovë në atë kohë gjoja për reforma, por e vërteta asojna ishte që edhe në atë kohë dashke të tentoj ke përmenda veriju në Kosovës. Por, për fatë mirë, patrioti shqiptar Ibrahim Halit Popovci e ekzekutoj në vitin, dhe kjo daton qysh në vitin 1903. Kjo ndërlidhet me temën që jemi sot këtu. Sepse pashtu në atë kohë lufta është bërë për të mbrojtë troje shqiptare. E pikërisht kjo kazerë mushtarake do të shërbëj po për atë qëllim. Po pra, për mbrojtën e tërë teritorit. Por mos të harrojmë se i ideatori krejtë kësaj luftës ka qenë edhe gjenerali Isa Boletini, i cili vazhdoi luftën për trojën për shlirimin e trojeve shqiptare, luftë e cila u kurrizua me formimin e shtetit shqiptar me 28 nëntor të 1912. Por mirësht, duke e lënë më tepër se gjysmën e trojeve shqiptare nga shteti shqiptar. Por asnjëherë nuk është ndërprer lufta për shlirimin e trojeve shqiptare. Luftën të cilën e isës të cilën e vazhduan shumë patriotë të tjerë shqiptarë, si Adem Voca, Ukshim Kovacica, Ahmet Selaci, Bislim Bajgora e shumë të tjerë. E deri në momentin kur doli në skenë ushtria më e lëvdishme shqiptare, ushtria shlirimtare Kosovës, në krye me komandantin legjendar Adem Jashari. Ku fal luftës dhe sakrificës dhe ndihmës së miqve ndërkombëtar, erdhi deri tek pavarësimi i popullit shqiptar. Dhe pas pambërsimit, ushtria shlirimtare e Kosovës është transformua në TMK me kërkesën e ndërkombëtarëve. Në emër të sakrificës të popullit shqiptar dhe të gjithë të rënve të luftërave të ndryshme, unë kam nderin dhe kënaqësinë që t'ju kërkoj së cilët asamblesë që është këtu në sallë, të votoj këtë projekt propozim i cili edhe njëherë është shumë hapësirë e mirë për të avancuar Forcën e Sigurisë së Kosovës. Dhe me këtë, ja mundësojmë ushtrisë zonë që të ketë hapësirë për mbrojtje të tërë territorit të Kosovës dhe të ndihen të sigurta të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Për fund, nuk munden menon ana shpa e falendrua edhe ekzekutimin komunal në krye me kryetari partiri. Parrejshtur për shumë kohë e bën të pa mundërën që sot të kemi mundësi për me votu këtë kazerë të ushtrisë zonë. Krejt në fund dua të uroj secilin nështor të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ti uroj punë të mbarë dhe sa më shumë kontribut për vendin. Ti i falenderoj për kontributin e tyre gjatë gjithë këtyre viteve dhe me shpresë që kjo kazerë kur të ndërtohet të kenë hapësirë dhe më të madhe për kontributin e tyre dhe për ruajtjen e vendit. Dëshiroj të uroj të gjithë qytetarët e Kosovës për këtë arritje të ushtrisë sonë. Urime Kosovë, u bëf Shqipni. Vendin kryesues, me fjallën për shëndetje për të gjithë të pranishmit, une në mënges të grupit, në mënges të uhecit të grupit, parlamentar, kryetar më së po, ma akse së pëtu një amorë për zonë. Jo, me përshko që objektive është mi zonë nuk ka mundur që të jetë prezent. Me qenë se i takoj subjektit politik PDK-s dhe është si rjedhoj e ushtris qëtërimtarët të Kosovës, nga e cila rjedh tash Forca e Sigurisë së Kosovës për historiatin, punën, angazhimin, do të javlo subjektive tjera që të flasin ma gjënsesht.
por po kiqemi direkt në temën dhe kërkesa që është parashtru para nesh. Në emër të subjektit, edhe ne kem knaqësi që ta votojmë këtë parcel për shfrytëzimin e ngritjes së kazernës. Çka është diskutuar edhe në Komitetin për Politikë dhe Financa dhe në mënyrë unanime është përkrahur, dhe tani toka e cila ipet në shfrytëzim është pronë e komunës që kanë të drejtë në farforme dhe jemi të obliguar që të dhëmë në shfrytëzim për qytetarët e Kosovë. Që do me thonë se cili qytetar ka hisën e vetë në atë pjesë. Por për fatë, në ka rogë fati kësiri, ne si asamblesë që përfaqësojmë atë pjesë të qytetarëve, të votojmë këtë parcelë. Kështë që unë e juroj sukses dhe jemi pra këti vendimi. Faleminderit. Faleminderit. Fati Fatih Veseli, LDK-ja, në filtrum. Grupi parlamentar i LDK-s ka përkrahur edhe në Komitetin për Politikë e Financa, do ta përkrahë edhe tani në seancë çdo kërkesë dhe iniciativë që vjen nga ushtrinë e Kosovës. Njëkohësisht më thon për neve sot është një privilegj që të japim kontributin ton sa të pak në përkrahjen e ushtrisë së Kosovës, në mënyrë që të thonë që krijojmë kushte më të mira për fuqizim të ushtrisë. Ne gjithashtu ju dëshirojmë sukses në punë, aktivitete dhe mbrojtje të vendit. Faleminderit. Nëse në zire, partia drejtësisë. Përshëndetje për të gjithë. Unë po mendoj që sa nuk jam përfaqësuesi partive politike, edhe kisha pasur dëshirë që asnjë parti politike sot më të shkrihen, gjithë atë janë parti të popullit, sepse kjo është vendim që do të merret sot për të mirën e gjithë qytetarëve të Kosovës, jo të partive politike. Prandaj unë sot nuk përfaqësoj parti politike. Jam i privilegjuar dhe i nderuar dhe i bekuar nga Zoti që na si qytetar kemi lindur në Mitrovicë. Na jemi të bekum, por rëndësinë dhe vlerën e kësaj toke dhe këtij vendi Mitrovicës me sa di deri me sot nuk ja kemi ditë. Sot komuna e Mitrovicës, regjioni i Mitrovicës dhe i Kosovës do të pasurohet me një bazë ushtarake. Prandaj për mua sot ky vendim dhe kjo mbledhje kisha pas dëshirë që të vazhdohet të hanen mas miratimit të kësaj pikës. Sepse pika më e rëndësishme se kjo për mua më nuk do të ketë, unë besoj që me këtë pikë sa përfundojmë këtë ndjeda të vazhdojmë të honën. Sepse kjo pikë dënë vërtet një përkujtjesit më dhe kështë alu të lutore që kjo më njëdhe, jo të sigur të mjëdhe e rejë, po të vazhdojmë të honën masoj pike, sepse është pika më rëndësishme që nuk ka më, për mua më nuk ka vlerë të votuat asë një pikë tjetër. Unë dhe gjithë lutoret e Mitrovicës që falenderojmë Forcën e Sigurisë së Kosovës, e cila me hapa të ngatashme të sigurt po e sjell mbrojtjen dhe popullit shqiptar do të jetë ndim gjithmonë. Edhe një herë urime falënderit dhe kërkoj që kjo pikë përfundohet me këtë edhe falëndërim të vërtetë mbi anë. Faleminderit. Ministri Çubrëri nga Kryeja. Faleminderit kryesues, i nderuar i kryetar, të nderuar kolegë, nën kolonel, zaves minister, mediat, faleminderit. Nga aja ditë që ka qenë propozimi, une dhe familia ime, po dhe gjithë qytetarët e Mitrovicës dhe Republikës së Kosovës, e kanë di vetën një vullnet që janë shumë më të sigurt. Është dështë me shekuj, sakrifikicë, gjak dherë dhe këtë dhe të vjenë dhe të këj moment më dështor një projekt i cili në të armën. Shëndetje për të qitë të praneshmet, dhe më thënë, besoj që se cili për i nesh, kur bëhet fjallë për Forcën e Sigurisë e Kosovës, ndihemi krenarë dhe jemi të ljumë tërë për një pikë kaq të rëndësishme, e cila meritën, dhe më thënë, që të jetë e votuar shpirt neshë nga të gjithë qoftë asamblejës dhe qoftë qytetarët dhe të gjithë banorët e këti vendi. Dhe për këtë arsye pra uroj edhe shpresoj që çdo herë ne të jemi të gatshëm që falë sakrificës mundit dhe përkushtimet të madhë që ne falë tyre ku e gëzojmë lirin, të respektojmë ma shumë dhe mës të presim kërkesa nga ta,
që t'ju realizohen, por gjithmonë të jemi në shkallë gatishmërie dhe përkushtimi që t'i plotësojmë kushtet dhe nevojat e tyre qoftë invalidëve, veteranëve, familjeve dëshmorëve e sidomos forcës së sigurisë së Kosovës për cilat jemi krenarë se çdo ditë, domethënë po na përfaqësojnë në mënyrën më të mirë të mundshme në vend edhe në shtet. Kështu që ju dëshiroj shëndet, sukses e punë të mbar dhe çdo herë do të na kenë me tërë mirëqenien tonë, do të na kenë për krah dhe do të na kenë për krohjen tonë, qoftë ne pikërisht nga ne mësimdhënësit e shkollave, të cilët i japim rëndësi kësaj çështje shumë me nxënësit me ardhurinë e këtij vendi. Faleminderit. Faleminderit. Ju vështetën nga vota e asamblesë, atë me se s'ka diskutime tjera, unë të madhe vërëton. Sigurisht që nuk është kompetencën tonë, por është shumë dëshira jonë. Që kjo bazë ushtarake të përcjellet aty në vendimarrëse që do të marrën në vendim për emrin që të ketë Isa Bolidini. Atëherë, proceduralisht, po besoj që jemi në rregull sa i përket Qilon, se tash është që ma jemi në të cikë këtu. Do më zakonisht në kërkesat, përdoni që gjithë për në komunale dhe që atë institucionet, ne dojë të kemi një shkres nga institucionet për ti procedurave të këngorimit. Ne kemi të bashkangjitër kanë kërkesën e cila ka orë nga Ministria e Mbrojtjes, gjithësish Ministri në të kohë Anton Quni, po ashtu janë edhe kërkesa tjera të mëhershme nga Generali Ramon Rama, po ashtu është edhe përgjigje e komunës gjithësish nga zyra ligjore në këtë shkres. Në lëndjen bashkangjitur e gjitha skicat dhe certifikatat e prunës komunale, dhe më lënda si lënda është e kompletume dhe mbetet të procedohet matutje në hapat të cilat parashihen në lesë. Po ashtu me lejani që onë para jështë të bëjë propozim vendime dhe në fund të caktej e konstatuin forumin para se të qesën në vendim në miratim. Ne, propozim i propozohet Kuvendit Komunës për shqirtim dhe miratim propozim vendimi për dhenjën e prunës parishme të komunës në shfrytëzim afatgjatë për forcën e sigurisë e Kosovës regjimenti 3 pa procedurë konkurimi. 2. Prunat e parishme të komunës të propozuara për dhenjën shfrytëzim njënë si vijanë. Parcela katastrale me superfaqe për 2710 metra katrorë, prunë shësërore Komuna Mitrovica Jugo, zona katastrale Shumkac. 2. Parcela katastrale me superfaqe për 9352 metra katrorë, vendi që ujtur Majdani, prunë shësërore komunale Komunës Jugo, zona katastrale Shumkac. 3. Parcela katastrale me superfaqe për 119.560 metra katror, vendi që ujtë Rutrina, prunë shësërore, Komuna Mitrovica së jugut, zona katastrale Shumkac. Parcela katastrale në superfaqe prej 618.997 metra katror, vendi që ujtë Rutrina, prunë shësërore, Komuna Mitrovica së jugut, zona katastrale Shumkac, dhe parcela katastrale në superfaqe prej 1.163.304 metrë katorë vendi që ujtër Lotrina prënë shësërore Komuna Mitrovica së jugut, zona katastrale Shumkac. 3. Qëllimi propozimit për dhe një shfrytëzim të prunës parishme komunale është ndërtimi i objektit për regjimentin e 3 të forcës së sigurisë së Kosovës, me çka do të krijojnë kushte për ndërtimin në një baze të përhershme të FSK-së, e cila do të shërbente si në aspektin e interesit shtetëror të zbatimit të politikave strategjike mbrojtëse, po ashtu edhe në formimin, në vërtet ofrimin e mundësive trajnuese për rritjen e kapaciteteve operacionale të FSK-së. 4. Shfrytëzimi prunës do të jetë në kozgjate prej 99 vite, dhe kështë shfrytëzim propozohet që të jetë pa kompensim qëra. 5. Dhënja në shfrytëzim e prunës së parishme të komunës për raste të veçanta evidentohet në regjistrin e të drejtave prunësore. 6.
të drejtat dhe obligimet e palëve do të rregullohen me kontratë të veçantë ndërmjet kryetarit të komunës dhe Ministrisë së Mbrojtjes, ndërkohë pas përfundimit të votës të kontratës pronë i kthehet komunës. Dhe shtat, për zbatimin e këtij vendimi, kujdeset kryetari i komunës, drejtoria për gjeologji, katastër dhe prurë dhe drejtoria për planifikim dhe urbanizëm. Pas konstatimit, forum ka të mjaftueshëm për të vazhduar me procedurën e votimit, drejt 35 anëtarëve së pasurimit, 33 janë të përgjithshëm. Kush është që të miratohet kjo pikë e rendelitës? Kush është për? Atëherë konstatoj që me votë unanime është miratuar pika me fjalë. Atëherë, po besoj që po pajtuemi, ne shkojmë me një pauzë 2 orë shtë në ora 1. Dhe vazhdojmë me seancën e rregullt, sepse të gjitha pikat janë të rëndësishme në këtë seancë. Kryetari ju thret për kafe të gjithëve. Atëherë... Duhet pas shumë nga... Shumë nga punani 50% Ka një dojnë një fjaqë aty që po vjenë Se edhe me si... Po më këmë vete Edhe shkëllia Hajde për Vazhdoj me rendin e ditës Të seancës Të pranishëm një 20 antarë Që kërgatë të është Koromi mjaftë për të vazhdoj me fonimet Kërgendet Vazhdoj me pikën e radhës Propozim vendim për miratim paraprakt vendimit për dhenje në shvëllëzim të prunës palyshme të komunës personave fizik-juridik. Shalu drejtori me kapasin me të mërfjallë. Propozim për asë me pilu, në qovë se ka në nësi, që shumë dajtë në në deshte për artistë të tërë, përse në Përshëndetje për qëtë, ndërruar Krysus, ndërruar kolegë, ndërruar asambesë. Përbëse që materialin e keni para veti, është propozim vendim, për dhonin shvëtëzim, po atë fjallë për parcelat të kë ETC-a, cila njërës i ka dalë kontrata, dhe tjetra është me rangë në mujnë që shurë të delë kontrata, një pa tjetër që dhëtë t'i krymë procedurat të në njërë që dë vazhdojt me ankantë. Nëse kene në e pyjtje t'i shka, lirë është i gatë shumë jam, në u përgjishë. Falem të erët, drejtar. Dë vësh në antarët e kovendit. Drejtar, a ka kontest procedurë në këtë qashtje? Jo, kërësus. Për momentin s'ka të me thonë, pes ka du kontrata. Falem të erët. Fader, po me qenë që është trajtu edhe në shimë, komitet për politike financa kjo temë, në mirë po ekzekutivin i farfurën me po ngutët, se ne ka pru takimin dje, kërë majtëm, për në vetë, par dje, në më një ditë ma shumë. Dhe është një temë ndishme, mirë po nuk janë sijet specifika ta zonë të kontratës më pashme. Unë e sa kom informata me qenë që në komision, mund do si dikush ka qenë atë komision,
edhe te kontrata e parë që është bërë. Tash nëse e shqyqojnë gjendën reale që marë është, sidomos me qërat, ne e kemi një qendër që tu një 100 metra, që bukur shumë po kemë të lashe me ta që nuk i ka kry obligimet, dhe aja thirët kënë se që përshkak situatës, kushteve dhe disa faktorëve tjerë që si pas prej kondit e me në plëtsisht parësyshme, a i ka investu dikun, investimi i soj do të bëhet për afërsisht ashtë sa ka ndërtu qendra, ekzekutivi është duke heshtur, nuk ka masa, ndaj soj, nuk kemi të dhona, se shka është të bëhme ta, kurse saj përket qendrës, pjesës për të cilën bëhet fjallë, me thonë drejten, unë i kam disa konteste rrëth soj, disa rezerva, se nuk po di sa është arsyshme që të caktohet a i qmim, nuk e di kontratën shfarë ka qenë, kush ka qenë materiali kujna është që është investu, dhe kisha me pëjtë drejtorin, pasi që po merë obligim që ta dim të pakten se ta zonë, shamë, pytjen, nëse kë operator tërhiqet prej kësoj gare, një farforme, përshkak të qmimin, dhe gjenë arsye përshkak pandemisën të disa, atëherë shka të të bëhet në atëru? A do të ripërsëritet, apo do të hyet në kombinime tjera? Kështë që unë i kom të rezerva, nuk e kom të kjartë rrëth kësoj procedurë që të zhvillu, mirë po, prapë, ona ime është abstenim. Da, përbëjmë fjallë për parcelat. Aty është ndërtu objekti, është e sakt që është objekti mi parcel. Mirë po, objektin asë njerë nuk e ka regjistru të këni në katastrë. Investime, aty dhjet që është montazh. Nuk ligji për i ri përdhonë në shfrydzim pruna, e thëtë saktësisht që procedurat kalujen, që të procedurë përdhonë në shfrydzim është të maskulandit. Në vitin 2011 është bërë një kontrat, ka shku për mes zyrës prokurimit, në nënshkrume për 10 vjetë. E vërtet është që shkrume 10 plus 10. Mirë për me ligjë në ri, asë një për i ekzekutivit, asë kryetar, asë drejtar, nuk mundet me marë përzesin me vazhdu të shka ndryshë që ka e dhëtë ligjë. Në këtu gjdo dhonje në shrytëzim, ose gjdo këmbim duhet me kalu për mes ligjët, si dërin 15 vjetë, si dërin 99 vjetë. Na nuk mundem me nalë, nuk qashtja në kondit nuk e parashe kush ka me kon fitusi. Nuk jenë specifikat a ka me kon kuj njejti apo dikush tjetër. Por na e kemë obligim me sitë si procedurë. Për ndryshën na mesim pasira. Edhe nëse mesim pasira, kuj na jetë përgjësia së tërë. A vetëm, asë nuk ka kontrat me vazhdu mas nej, asë që me bërë, na dhe ma kësë silëm, pëse e këna pru, ndërru mi fatim pëse e këna pru tash, është në pytje që na dhe edhe një muaj maksimum mune me si të ndonë në shfrydzim. Dhe më thonë, edhe se onë ca tjetër mune të me pasë. Për arsye se momentin që vendosët data për zilët lokalit, 6 muaj, është ligji që specifikan 6 muaj, ma nuk ndonë në shfrydzim për i kohenit komunarë. Nëse po, diska tjetër, pak pasë që rume, këtu jemë. Thank you.